Eh, eh. Jo, mëre baba jem. Të lutke e mira. Merr qit gisht në letër të bardhë si krejt dynjaja. Po ja! Mashalla i koft. Ja, edhe një ditë, fabrik kemi me qelë, fabrik. Oj gru, Me sa vegëza të shtohet, ha? 68, njeri. 68, ha. Po, babë, a ki nijetin me majt atë mollor të leshit qysh duhet, apo e le ki? Çka për vete, na ka kallzu Makbulja me sa, mësu për manç këtë. Luke, a moni të kam të razën, a ka limonadë, se na ka hypë të kallë për këti leshit. Çfarë limonada, Allah hile? Hajt punoni ma shpejt, se n'ora tetë kom mi dorzu, hajt. Guti. Tu ka shritë, tu ka shtohet njeri. Njeri, shtini gishtat lesh tash.